Shoqata Eko-Mendje i ka dhënë një mësim të mirë institucioneve përgjegjëse për ruajtjen dhe mirëmbajtjen e objekteve publike. Gjatë kësaj të premte, antarët e kësaj shoqate kanë bërë riparimin e urës së vjetër me kontribute modeste të dhëna nga vetë dashamirësit e mjedisit. Mirsad Basha thotë se ka dërguar dy kërkesa për bashkëpunim drejt bashkisë dhe kjo e fundit nuk i ka kthyer asnjë përgjigje. Problematikën e saj për gropat, për disa persona që ndodhin disa aksidente të vogla për ndriçimin, janë bërë advokimin edhe u bashku shoqënia civile për me riparu me disa kontribute shumë të vogla për me ble materialin. I bëmë kërkesë edhe për bashkëpunim ndër KK-s, me që kjo është monument kulturë i shkollës dytë edhe bashkisë, me që është urbanistik sepse kanë të dyja institucionet përsipër. Ndër KK-ja pranoi bashkëpunimin edhe pa riparuar bashkë me bashkia nuk ka halas, nuk ka kthyer një përgjigje për ata elementet, për ata materiale që ne i duhet, na duhet për urën e Bunës. Ndërhyrja ka konsistuar kryesisht në riparimin e vendeve të cilat janë kthyer në burim aksidentesh për këmbësorët. Kjo për shkak të dëmtimeve të dërrasave në këtë urë, ndërsa apeli vijon të jetë i hapur për ndërhyrje emergjente, pasi situata po degradohen nga dita në ditë, ndërsa kalimtarët që frekuentojnë këtë urë sa vini rritan.